është shtytë shumë e madhe për mua për të vazhduar për para, pasi kemi kaluar i sezon vërtet të losu dhe është vërtet kënajsi kur vlesohesh pas gjithë se veriut. Sigurisht është një distancë konsiderushme, por që nuk duhet të them jemi shpejt për të folur për titullin. Unë mundohem të bëj punën time, të japë maksimumin, të jem gati gjithmonë përkombëtare, pastaj ajo është ndonë e trajnerit, në qovë se do vazhdoj të jem apo jo, si pas gjasave besoj që do festoj me shokët e ekipit dhe më pas shokët.